Ky emision mbështetet nga klube nga shumica e qyteteve të Kosovës po bëhen gati për garën, e cila po zhvillohet në Stanishor. Garë Enduro e organizuar nga klubi MOTOCROSS Club 06 nga Gjilani dhe Federata e motociklizmit. Pista e garimit është e gjatë 6 km, ndërsa ndohet në 6 kategori dhe po garojnë 30 garues. Actually, it's not my first time. I was here, I think, 3 times already, and this was about 4 years ago. But it's the first time that I take part of this race, and I'm looking forward. It looks quite fun, but for me it could be a bit more difficult. It's actually fast, so we will see. Organizimi dhe gjithçka po shkon sipas planifikimeve. I'm quite surprised by the organization of the race. It's very nice, everything is clear, it's working great. There are a lot of people here, so a lot of people to enjoy the race. That's very nice to see for myself. Kjo është gara e 9 e kampionatit të Kosovës në motocross dhe gjithnjë e më shumë interesimi për to po rritet, si nga publiku për t'i parë, po ashtu edhe nga garuesit për pjesëmarrje. Garues të kategorisë super junior, junior, hobi dhe të lehtë e deri tek ajo profesionale, po garojnë në konkurrencë mjaft të lartë. Gara përfat mirë, shkoi mirë, falendime. Ishte një rrëzim pak i vogël aty në start, po pastaj dola i 4 ose i 5, nuk e di. Po me kalimin e kohës arrita të dali pari, mbajta distancën, po në një distancë kaq të gjatë, arrita ta mbaj deri në fund dhe fitova. Për shkak financa, po me ne jemi ndërprej garat, po nëse arrim me gjenë mbështetje financiare për ndonjë kompani ose për ndonjë firmë ose për Ministrisë Sportit, do vazhdoj. Ëndërra ime është me pasu Kosovën gara në kombëtare. Organizimi nuk është shumë i vështirë, pasi që na kena bo një përvojë është hera 9, është tegu 6 km, ka pas 2 stoka treja që në qelë, dhe më thonë, garust e kanë ditë për afërsisht terene. Edhe normal pashka këtë përvojës kemi arrit që, dhe më thonë, të organizojmë në mënyrën më të mirë të mundshme.